Ideja e dy satelitëve shqiptar, Albania 1 dhe Albania 2, është konkretizuar me firmosjen e një kontrate mes qeverisë shqiptare dhe kompanisë amerikane Satellogic USA. Ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi dha detaje mbi marrëveshjen e arritur dhe funksionin e satelitëve. Kjo kontratë ka vlerën 6 milion dollar, konsiston në përdorimin ekskluziv të dy satelitëve, fillimisht për një periudhë 3 vjeçare, për monitorimin e territorit të Republikës së Shqipërisë, zhvillimin e kapaciteteve teknike profesionale të Republikës së Shqipërisë për përdorimin e shërbimit satelitor, për punimin e informacionit gjeohapësinor, si dhe ofrimin e produkteve të imazherisë dhe komponentëve të tjerë të saj. Për kryeministrin Rama, satelitët do të shërbejnë si kryeinspektorat që do të shmangin korrupsionin, fenomen të cilin ja faturon kryesisht drejtësisë. Ne do të kemi një kryeinspektorat në qell, i cili nuk ka emër të përveçëm, i cili nuk ka kushurin, i cili nuk ka parti, dhe i cili ka një sy që i shef gjitha. Dhe këto ngrehina, për të kthyer tek debati i sot, janë rezultat i mos funksionimit të një zinxhiri kontrolli, që hallkën e vet kryesore ka drejtësinë, dhe që funksionon me të doptit, por nuk funksionon me të fortë. Kritikat nuk i kurseu as ndaj institucioneve në varësi të qeverisë. Në monitorimin e përditshëm, inspektorati kombëtar i territorit, inspektoriatet e ndërtimit bashkim, policia e shtetit, do të kenë mundësi të kenë hartën me zhvillimet në territorin e tyre. Dhe kjo nuk do të varet më nga inspektorë që janë caktuar për zona, dhe që janë shumë të zellshëm kur shkojnë kapin një plak 85 vjeçë që ka ndërtuar një kotec pa leje, por që nuk kanë sy fare për të parë kur një pallat në krah shton një kat. Rama shtoi se satelitët do të pasohen nga dronët ushtarak që do të vinë nga Turqia, të cilët do të shërbejnë për mbrojtje të territorit në rast të sulmeve të mundshme. Të cilët